Thënë vërtetën tim, përqëpëria e komisionit, ose më saktë, në logjikën që ne kemi përdorë, në vendim si kemi pasur qëndrimin që komisioni ka vetëm një qëllim, vetëm që është ai goditja e reformës së drejtësisë. Dhe ishte një pikë në cilën duhet ndahej, ose më saktë duhet shikojmë nëse është e vërtetë ajo që pretendohet, ose që dyshohet që kryeministri i ka shtrirë tentakulat e pushtetit dhe këtë gjithë institucionet e pavarura të drejtësisë dhe që kanë ndikim tek këto institucione, apo këto institucione vazhdojnë të kenë një grad pavarësie të caktuar, e cila do të jepte atyre mundësinë që të kundërshtonin apo të, le të themi, të shmangnin, sepse nuk është kundërshtim funditës, është shmangje, marrjen pjesë në mënyrë aktive një komision i cili objekt të real të punës tyre ka gjithmonë sistemin e drejtësisë. Ajo që vërehet nga kundërshtimi, ose të paktën përfundimi që ne arrijmë është mirë apo keq, institucionet e pavarura të drejtësisë, përfshi këtu gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, SPAK-un dhe ILD-n, tregojnë që kanë një grad të mjaftueshëm pavarësie nga majoranca apo nga kryeministri, gradë e cila i ka bërë ata që të mos jenë pjesë e një komisioni që në fund ditës objekt punës tij do ketë këto institucione drejtësisë. Nëse ishte kjo e prishme, të them vërtetën tim, nuk mund të them që kishim një pritshmëri të tillë. Okay. Mënyra se si komisioni u ndërtua, fakti që komisioni u ndërtua pavarësisht gjithë kundërshtimeve publike, u ndërtua me një retorik të kemi parasysh, kemi gjithmonë ke fjalë e zotit Xhafa në parlament, që ishte një fjalë që në cilësinë e kryetarit të komisionit reflektonte vetëm sistemin e drejtësisë. Do të thotë, pavarësisht se u iniciua si një komision antikorrupsion, fakti që zotit Xhafa në fjalën e tij përmendi vetëm sistemin e drejtësisë, lente të kuptoj atë që në fund fare gjithë e dinim që qëllimi i komisionit është reforma në drejtësi. Në këto kushte, nuk mund të themi që e kishim këtë pritshmëri. Unë pak të personalisht nuk e kam pasur një pritshmëri të tillë, mendoja që institucionet në një formë qoftë edhe të kamufluar do merrnin pjesë, por fakti që publikisht këto anashkaluan apo shmangën pjesëmarrjen në komision, për mua është një shenjë mirë, është një augur i mirë që reforma drejtësi ka akoma mundësi që ti mbijetoj një sulm frontal të majorancës. Pra, nuk e kontrollon Rama drejtësinë. Jo, nuk është vetëm kjo, problem.